ka patur disa deklarata nga vujari që kanë bërë buj vërtet me këto portale. Vazhdon ti bësh të dashurës parfume? Dhurat parfumet. Faktikisht, faktikisht, jo nga se të unë një du shumë. Sinqerisht, a dim se një du shumë. Se kam qenë kërë nga të smonja dhe uja përgjigje. Jam të mërë sinqerë. Problemi është faktikisht aty të si, unë nuk e di ku e kam thamë këtë duke se të rozi. Të rozi radit, të rozi radit. Po, s'pra që se e kam shoqe. Po. Duke se më ka deformu i fije. Ma ka deformu i fije. Si ka qënë deklarata? Kush ka kjo burë, ka shtrim? A, dhe si me a fut, ka da barret, ka da zi, jo dhëm qka ju, blej parfume dhe shtores. Kush ka kjo, hama të ndalin kjo, në kjo burë? Që e thot publikisht? Që e thot kam thanun. A, zotën më e rrës, vetëm më stakusha. Se përshka, zotën. Ma ka i kifije më apetit. Pra, ta qartësojmë dhe ta qetësojmë publiku. I madhi Bujar Shamiri nuk ka të dashur, ka vetëm gruan. Unë kam të dashur. Po ke grua të dashur. Ba, gruja... Po lërë një jetë të dashur. Ja, kam të dashur, kam ty, për shamu. Kam ty! Ka publiku, fanset! Kam du... Fanset! Unë jam një dashur shumë e miru.